Kemi simbole ku që zi shumë këtu. Vendlindja është sikur Shqiponia do kthehet nga fundi në vendlindje. Shumica të cilët më njohin në Preshev kam punuar si fotograf disa vite. Në atë kohë më kujtohet patar shoqja më fotografue disa për dokumente diçka. Edhe aty filloi një far simpatie, bisedum, gjojtëm gjutë për bashkët dhe vendosa të jem drejt perëndimit për të jetuar. Çdo fillim është pak më i vështirë, u inkuadroa në për shoqata në klubin e shahut të Goncën dhe aty pa shumë dashamirë zviceran që më ndihman për një vend të punës. Në fillim nuk munda të gjoj një punë aq të mirë, në fillim u përcaktova për me një prodhim të veturave, pjesë për veturat, po disi ma vonë, pak ma vonë, nuk ju dorëzova fotografisë, pata një mbështetje edhe nga zviceranët, edhe një kohë të gjatë e punova edhe si fotograf i medjave zvicrane, gazetave në regionin e kantonit Sangalos. Aty bona një përvoj shumë të male se si të është fotografia për medje. Pa tjetër që fotografit ke loj oferta, pa marë parasysh fotograf i sportit, intervista, loj tema, dhe aty fotografit e mija gjithmon ishin me një nivel pak ma të vequa. Nga viti 2009 e vendosëm ta ndrojmë kantonin prej Sangalos në kantonin e Cyrit. Po dhe këtu në fillim pata vështërsi, pse e kuptueshme është, fillova dhe këtu përmes klubit shajt Çlirenit, kështu që vitin 2015 aty e pata titullin shajisti më i mirë klub Meisterschaft në regionin e Limatalit, po edhe aty më ndihmuan, kështu që në fillim tani fillova në Median Campus për trajnimin si fotograf dhe si punëtor aty që për lloj tema, reportazha, incizime, lloj tema interesante. Kemi trashëguar edhe familjarisht, ne edhe në Preshev kemi pas një vërejt, aty që gjithmonë si fëmijë shkojshim me prindin aty, e kalojshim kohën e lirë dhe besoj që ja vlen të kesh një kopsht të vogël, me qenë se jeta është jo shumë produktive në banesë, në atë kuptimin se më pak ballafaqohesh me natyrën, por kështu koha e lirë, më pëlqen se jemi afër këtu, afër, kemi dashamirë këtu, vikende, kalojmë kohën bashkë, knaqësi pak më e madhe, njerëzit gjojnë kohë pak më shumë, po është besoj që nga njerë edhe knaqët njeri në atë kuptimin, kur bën diçka vetë, din diçka të bësh vetë, perimet për shembull, ndihesh krenar kur din misafir do t'ja bojsh një sallat vetë, ata ndihen shumë të lumtur. Popujt e vegjël krenohen përmes sporteve edhe më shumë pak edhe nga simbolet. Ato neve na mbajnë gjallë këtu domosdoshmërisht. Rruga e Gurbeçarit është pak më e vështirë, ndoshta na i kena pak më specifikume atë koncentrimin simbole, po besoj që nuk është gjë e keqe. Ti frymëzojmë edhe gjeneratët e reja me simbole kombëtare, me kulture, me shumë sende tjera. Kemi simbole ku që zi shumë këtu, nga flamuri i Dardanis, atje më duket që të erdhë interesant, po si të dëshire si cilit, ka është flamuri i Kosovës, dikush e vëmë flamurin shqiptar, po besoj që të gjithë janë simbole shqiptare, duhet mi vequë dhe mi dashë, mi rujtë me gjelozi. Pa tjetër që vendlindja është atë shumë që si kur Shqiponia do kthehet nga fundi në vendlindje. Vendlindja është një sen që nuk mund të ndryshosh kur. Do me thonë të mungon shumë, duhet më pajtu, po. Ëndrat vazhdojnë gjithmonë për vendlindje këtu në perëndim. Një mesazh për tri do t'a kisha vequar, guri peshon vendin e vetë. Do me thonë, mos lakmojmë nga ajo se për para ka qenë një gjendje financiare shumë e dopt për tjetuar në Kosovë apo në Preshev apo asin, tash ka filluar pak ngritja standardit, unë e besoj që nuk ka nevoj të emigrojnë se lumëturien nuk do të gjenë sikur në vendindje.